Sukseset e sportistëve, klubeve sportive private në Ferizaj nuk po mungojnë. Kështu ditë më parë Federata Botërore e Karates ka akredituar 10 trajner të vendeve të ndryshme të botës. E ndërta janë edhe trajner karatist nga qyteti Ferizajt. Njëri nga ta është Qëndrim Shaqiri, nga klubi i karates Sharri i Ferizajt. Shaqiri thotë se kjo certifikat do t'i mundësoj ati që të jetë pranë garuesve të ti, kur marrin pjesë në garat botërore. Është hera e dytë Ferizajt që vjenë, se është 2018 në kryetrajneri klubit të Shëmë Shaqiri i akreditu në Federatën Botërore të Karates. Do të është një periudhë që shkën hapas hapi edhe mungrit, edhe ona profesionale, edhe çdo aspekt teknik për të ardhmen për një me pos një balancë për me arritë në kulmin. Akreditimi është, të monën është kryesore dhe edhe është primore, do të që me akreditim do të të kom drejtën e me garusmi, të jem ropa time në arena ndërkomtare evropiane e botërore. Ta është jem të përgatit për kampionatin balkanike që do të nëbot në të thërë në Sloveni dhe Liga 3 në Itali ku do të nëbot edhe e pëtash në vitin 2019. Po me akreditim në kom drejtë ashtë jem prezent vetë dhe t'jem i ullim ropa në karik me garusë. Kjo është mundësia dhe të mund që në e kemë mundësin e parë, hera parë edhe akreditimi parë që bëhet. Një tjetër trajner që është pajisur me një certifikat të tillë nga Federata Botërore e Karates është Raif Musa, trajneri klubit të karates Kastrioti. Edhe Musa thot se ky akreditim është një sukses në vete. Në qeshor këti viti, ne kemi prezentuar në MAG, është kupa botërore për fëmi që mbahet atje, njëkosisht edhe ka qenë mundësia për me hynë në test për mu akreditu për Federatës Botënore të Karates në cilësin e trajnerve. Aty e kemi shfrytzu rastin, përveç që kemi marrë pjesë në gara me garus, e kemi shfrytzu rastin edhe jemi akreditu për Federatës Botënore të Karates, kurse certifikatat në kanë orë tani mas botërore që është majnë kili, është një arritur edhe personale, mirë po është një arritur ma tjepër për gjeneratat e reja, se na gjitha ato që ka i arrim, i bojmë vetëm për gjeneratat e reja. Edhe shpresoj që në të ardhmen, në më thonë, edhe gjeneratat e reja që ka ushtrojnë të na, me më rrinë njajtë. Mirë po, falenderim të veçantë është për federatën, e që e ka mundësu këto, se kjo bëhet zyrtaresht në përmes federatës, paraqitjes. Përveç Shaqirit e Musës, Federata Botërore e Karates ka akredituar edhe trajnerin Halil Mahalla nga klubi i Karates Kastrioti. Ndryshe në listën e Federatës Botërore të Karates, gjenden rreth 30 trajner që janë të akredituar nga kjo federatë.